Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se kritikat e bashkësisë ndërkombëtare për trajtimin që i bën qeveria e Kosovës komunitetit serb janë të egzageruara dhe se Bashkimi Evropian dhe SHBAT janë shumë të shqetësuara për veprimet në veri të Kosovës. Ata janë shumë të shqetësuar, sa herë që ne marim masa, dëgjojnë zëra alarmues për një përshkallëzim të mundshëm. Por ja ku jemi, Kosova është më mirë se kur më parë, tha Kurti në një intervistë për Bloomberg. Gjithashtu ai u shpreh se veprimet e Prishtinës kanë qenë të nevojshme për vendosjen e rendit dhe ligjit në veriun e ndarë prej kohësh. Siç ka theksuar Kurti, këta janë hapa të domosdoshëm drejt vendosjes së kontrollit mbi zonat me shumicë serbe dhe integrimin e tyre të plot në sistemin ligjor dhe financiar të Kosovës. Përshtypja ime është se pikërisht për shkak se ne jemi të suksesshëm, Beogradi është gjithnjë dhe më shumë nervoz, dhe për këtë arsye edhe më shumë agresiv, theksoi Albin Kurti. Lidhur me kërkesën e Serbisë që zgjedhjet në veri të mbahen sa më shpejt, Kurti tha se vitin e ardhshëm do të ketë zgjedhje të përgjithshme, dhe shtoi se ndikimi i presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë ka vazhduar për një kohë të gjatë. Vučić dështoi dhe tani kërkon që ne të paguajmë për dështimin e tij, ka theksuar kryeministri Kurti. Avokati shqiptar Spartak Ngjela përmes një postimi në Facebook ka folur për historinë e shteteve shqiptare. Në këtë pikë Ngjela tha se ka qenë historike krijimi i shteteve shqiptare, Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, por edhe një shteti katërt do të vijë, që do të jetë Çamëria. Krahas kësaj Ngjela shpjegoi se si fuqi të mëdha i shpërndan shqiptarët në 5 shtete. Gjithashtu avokati shqiptar foli mbi rëndësinë e një formimi të institutit të përbashkët për historinë dhe gjuhësinë e Shqiptarisë, por historianët e Shqipërisë dhe të Kosovës por ende nuk kanë krijuar një korpus institut të përbashkët për të rishikuar me sistem shkencor historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve në 3000 vjet histori të lavdishme. Dhe na duhet të theksojnë se kjo ka qenë një kohë e madhe magjisë së gjuhës, shqipe me njerëz të mëdhenj, me komandant të mëdhenj ushtarak, me lëvizje të mëdha për ekzistencë dhe me ideologë të mëdhenj të rilindjes kombëtare shqiptare, por edhe të mbrojtjes dhe zhvillimit të gjuhës shqipe. E pra, pse ende shqiptarët nuk e kanë një institut të tillë potent si vepër kombëtare e dy shteteve shqiptare në Gadishullin Ilirik. Është ky zhvillim i gjuhës shqipe që na ka sjell këtu sot me të dyja shtetet shqiptare në Ballkan. Atëherë prandaj ky është thelbi i nacionalizmit shqiptar, shkoi ndër të tjerë Angela. Së fundmi kryetari i AHK-s Ramush Haradinaj ka lëshuar disa akuzat të rënda, ku tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë agjent të përbashkët dhe se punojnë bashkë. Vučić dhe Kurti janë bashkë. Janë një agent, punojnë bashkë, kur Vučići është ngushtë, e bën ai budallaki, Albini dhe e nxjerr prej krizave atë. Kur Albini është ngushtë, ai e bën ndonjë krim me sulm terrorist, si ai në Banjsk, dhe e nxjerr prej problemit Albinin, ka thënë Haradinaj. E këto akuzat e Haradinaj ndaj Kurtit i ka kritikuar ashpër analisti politik Gani Çarri, fillimisht ai në një prononcim u shpreh opozitarët me akuzat e tilla, po mundohen t'i mbulojnë ndërsitë e veta korruptive. Por sipas tij, nuk do të arrinë të mashtrojnë opinionin publik, pasi qytetarët i njohin mirë njerëzit si Haradinaj. Në fakt, me gjithë pretendimet se nëse kritikojnë Kurtin, opozitarët e inkriminuar do të lajnë ndërsitë e veta korruptive kriminale në të kaluarën. Me demagjonin se ata qëndrojnë i linë me aleatët, aktet e tyre nuk mund t'i lajdrini as deti, edhe pse ata duke ngushëlluar veten me oportunizma të tilla, mendojnë se po mashtrojnë dhe opinionin vendor i cili për fat i njeh shumë mirë njerëzit si Haradinaj, dhe bëma të tyre të nevëritshme, që nga vjedhja e grumbullimi i marramendës i pasurive të kundërligjshme deri te aventurat renegante kundër shtetit dhe popullit të Kosovës për ndarjen e vendit dhe shitjen e rreth 11.000 hektar tokë të Kosovës, mbi 2.500 hektar Fyromit dhe mes 8.300 hektar të tjerë Malit të Zi, ka theksuar Çarri. Njësit policore ka ndalur dy shtetas kosovar në ndyshimin se me kamionetën e tyre me targa vendore kanë hyrë kundërligjshëm në territorin e Kosovës. Sipas policisë, ata janë ndalur dje në mesditë në fshatin Bub të Zubin Potokut. Aty gjatë kontrollit në automjet janë gjetur dhe sekuestruar dy radiolidhje dhe një thik xhepi. Në konsultim me prokurorin të dyshuarit,
Pas intervistimit janë liruar në procedur të regullt, kryetarja kuvendit e Serbis Ana Brnabic tha se sot rregullohet në lidhje me masat, për siç tha mbështetjen e popullit serb të iniciuar nga presidenti Aleksandar Vučić do të prezantohen deputeteve sa më shpejt që të jetë të mundur. Na pret shumë punë deri në vitin e ri. Është një grup ligjësh jashtëzakonisht i rëndësishëm që duhet të pasqyrojë të gjitha masat ndaj Kosovës, gjithësisht masat për të mbështetur popullin tonë në Kosovë të iniciuar nga presidenti Vučić. Ne do të debatojmë atë sa më shpejt të jetë të mundur, tha ajo. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, kohë të fundit ka qenë kritiku i më i madh i kryeministrit Albin Kurti. Mirë po më shumë kanë hedhur akuza se sa që ka dhënë kritika të mirëfillta. Së fundme i ka befasuar dhe një akuz tjetër të rënd, ku ka insistuar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë agjente përbashkët dhe se punojnë bashkë. Haradinaj ka thënë se të dy krijojnë kriza për të nxjerrë njëri tjetrin nga problemet. Kotuaj ka përmendur dhe sulmin terrorist në Banjsk, të cilën mbetën të vrarë pjesëtari policisë së Kosovës Afrim Bunjaku dhe tre pjesëtar të grupit terrorist. Vučić dhe Kurti janë bashkë, janë me një agent, punojnë bashkë. Kur Vučić i është ngushtë, e bën ai budallaki Albini dhe nxjerr prej krizave atë. Kur Albini është ngushtë, e bën ai ndonjë krim e sulm terrorist si ai në Banjsk dhe nxjerr prej problemit Albinin, ka thënë Haradinaj. Është shumë e thjeshtë, do të vërtetohet si në energji që shpjegova, që na ka lënë kështu, ka theksuar kryetari i AK-s. Mirë po, se a do e ndimojnë apo do dëmtojnë Haradinajin këto akuza në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, mbetet të shihet. Kjo vërehet se është një luftë për pushtet, marrë parasysh dhe faktin se zgjedhjet e reja parlamentare janë afër, e për këtë analistët dhanë këndvështrimet e tyre rreth këtyre akuzave dhe ndërlidhen ato me parafushatën zgjedhore.